Kryetari 2 i Partisë Socialiste Taulant Balla ka reaguar pas bërjes publike të vendimit të Ilir Metës për të qëndruar në postin e presidentit, pavarësisht premtimit që ai kishte bërë se do të jepte dorëheqjen nëse Rama merrte 71 mandate. Balla përmes një postimi në rrjetet sociale paralajmëron shkarkimin e Metës nga posti i presidentit. Me baba Dri dhe Liken, çuditen vetëm ata që se kuptojnë akoma që i ka lëshuar pëllumbat përfundimisht. Askush s'ka pritur të mbaj fjalën për dorëheqje. Po ja të mbaroj procesi numërimit dhe t'ja bëjmë gati letrat e pensionit. Të pi rakime çifteli me saliun tek ke azili Lalzit.